2012. Gjykata Supreme. Në këtë moment ka marrë formë prerë. Sa është dënuar? Është i formës prerë, është i ekzekutueshëm, është dhe përfundimtar. 7 vjet e 2 muaj, atë çfarë ka thënë edhe gjykata e apelit. Ka lënë fuqi vendimin e gjykatës së apelit. Do të thotë në 2012, në procedurat normale në raport me zëvendë. Ju keni qenë ministër drejtësie, zoti Bardhi ka qenë ministër drejtësie një periudhë më të shkurtër.